Me një ceremoni solemne që u mbajt në sallin e këshillit, komuna e Gostivarit sot e shënon 23 dhjetorin, ditën e komunës. Kryetari i komunës Arben Taravari, gjatë fjalimit të tij para mysafirëve të ftuar, foli për rëndësinë e kësaj date në përcaktimin e njësisë territoriale të Gostivarit nga viti 1996, por edhe për të arriturat e komunës gjatë viti që po e lëm pas. Sot ishte dita e komunës, ditë e cila shënohet prej vitit 1996, kur është bë ndarje e re territoriale dhe komuna e Gostivarit i ka pas këto teritorit të cilit i ka edhe sot. Fatkeqësisht jemi në një krizë ekonomike të madhe, jo vetëm komuna e Gostivarit, po përgjithsi shteti dhe në përgjithsi gjitha komunat të Republikën e Maqedonisë Veriut, që është si pasojë decentralizimit të dobët të pushtetit, praktikisht komunat janë në varshmëri të madhe prej pushtetit qendror. Kemi pas, ju e dini, kemi pas pengesat të shumëta, para 2 muaj e dysëm, apo 3 muaj e bëm shumicën në këshill, para asaj kemi funksionuar pa shumicën në këshill, por gjithsesi kemi bë investime kapitale, mund të them më shumë se të gjitha komunat në Republikën e Maqedonisë, bile në realizim të buxhetit jemi komuna e parë në Republikën e Maqedonisë. Dua t'u falenderojm të gjithë qytetarëve të cilët janë solidarizuar me komunën për arsye të problemeve që i kemi pas me pushtetin qendror dhe me presionet e hatashme që i ka bë qeveria, duke e konsideruar Gostivarin si një qytet sikur mos me qenë në teritorin e saj. Investimet të shumta në kanalizim, në ujësjellës, në asfaltimet e rrugëve, çerdhe, stadiume të reja, pagesë të borxheve, kështu që mendoj se suksesi nuk ka munguar edhe pse i kemi pas të gjitha pengesat, mendoj se ka qenë rezultat i vullnetit të mirë dhe punës së mirë të njerëzve të cilët punojnë në administratë dhe të cilët janë skuadra jonë e cila është në këtë administratë e udhëheq 2 vjetë dhe shpesoj që 2 vjetët e ardhshme të jenë po aq të suksesme si kur që ishin vitet që kaluan. Ceremonia vjoj me ndarin e mirënjohjeve për personalitetet që kanë kontribuar në mënyrë të ndryshme për afirmimin dhe promovimin e komunës së Gostivarit gjatë vitit 2019 në më shumë sfera. Aslian Snop, që nga sektori arsimin dhe komunën e Gostivarit, ndau mirënjohje për sferën e kulturës dhe të arsimit, edhe atë për Andi Ismaili, Eliza Abdia, Burhan Hameti, Floranda Muharemi, si dhe shoqëria kulturore artistike Jahia Asani. U përzjodhën edhe dy klasat më të mira për vitin 2019, edhe atë klasa e 5 nga shkolla filore Faikonica në fshatin Debresh dhe klasa arkitekturës viti i 3. Nxënësit më të mirë të shkollave të mesme u zgjodhën Fjolla Zendeli, Konstanca Bibolovska dhe Nusej Bahanxhi, ndërsa për ato filore Behra Beqiri dhe Ilinda Dimitreska, ndërsa nga nacionaliteti turk nuk ka pasur kandidat. Gjithashtu mirënjohjet u ndanë edhe për profesor Selman Kalizi, Gjuro Tërpevski, Basri Ristemi, Hamdi Asani për kontributin e dhënë në sferën arsimit. Po ashtu u vlerësuan edhe shoqata dhe organizata të ndryshme, të cilët morën mirënjohje dhe atë restorant Vita Abi, organizata IGI dhe shoqata humanitare Dava. Ndarja mirënjohjeve vazhdoi me sferën e sportit, nga ana e karateistit të njohur Gostivaras Berat Jakupi. Mirënjohje u ndan për Bajram Ali Saiti, Ivica Adamoski, Vlerim Iseini, Faris Elmani, Trajçe Bogdanoski, Argjend Beqiri, Gose Petkov, Darko Damjanoski, Labinot Soleimani, Labinot Musliu, Gjemal Aliu dhe Agim Abduli. Mirënjohje për afirmim në sport morën Remzi Abdullaj dhe Lupçe Peqinoski. Trajneri më i suksesshëm për të rinj u përzgjodh Samir Nuredini. Ekipi më i suksesshëm shkollor në sport u zgjodh shkolla fillore Gose Delçef, ndërsa trajneri më i suksesshëm për vitin 2019 u zgjodh Marian Serbinoski. Mirënjohje u ndan edhe për klubet e basketbollit për meshkuj dhe për femra dhe shkuan për klubin e basketbollit Gostivari. Çmimi si sportiste më e re e suksesshme për vitin 2019 u nda për Amina Abduraimi, ndërsa si sportisti më i suksesshëm tek të rinjët u zgjodh Doan Osmani. Çmimi u nda edhe Monika Badioska si sportiste më e mirë. Ndërka çmimin kryesor për sport për vitin 2019 e fitoi futbollisti Visar Musliu. Gjatë kësaj ceremonie, qytetar nderi u shpall Hajrullah Volina, që është një emër i njohur që i ka dhënë shumë kulturës shqiptare, të cilit kryetari i komunës së Gostivarit ja ndau edhe çelësin e qytetit, ndërsa mbesa e tij, Johana Volina, lexoi një biografi para mysafirëve për kontributin e gjyshit të saj. Profesor Hajrullah Volina në fjalimin e tij para të pranishmëve tha se ndjehet shumë i vlerësuar dhe se këtë ditë e ka pritur 80 vite dhe së është i nderuar si një strugan, por që 60 vite ka kontribuar për arsimin në qytetin e Gostivarit. Një fjalim
që 80 vite i kam pritur. 60 vite në arsim edhe në kulturë në qytetin e Gostivarit. Prandaj i nderuar kryetar i Gostivarit, të nderuar kolegë të kryetarit që bashkëpunojnë, të nderuar këto shokët tjerë që janë kështu, të nderuar qytetarë, se bashkë me ju edhe jam i nderuar edhe unë sot këtu, si një strugan por Gostivaras, se 60 vite i ndysha të tu. Pleqet thonjën 40 vite duhet të mboshish që të bësh qytetar. Unë 60 kam bësh, jam qytetari nderi. Në falin nderi. Shënimi të ditës së komunës i kanë paraprirë një sër aktivitetesh nga sfera të ndryshme. Rezultatet e të cilave janë rëmbullaksuar sot gjatë shënimit solemn të 23 dhjetorit, ditës së komunës së Gostivarit.